Përshëndetje, përshëndetje miq, këtu me këtë grup të mrekullueshëm trish nga televizioni Arto. Arte është një televizion franko-gjerman që bën dokumentare të mrekullueshme në të gjithë Europën dhe në të gjithë botën. Fjalë flotë është fjalë e madhe. Rozova ka 13 anije, por e rëndësishme është për njeriu për të treguar se ku e kemi filluar. Dhe ne kemi filluar që të gjithë në një start të barabartë kur ka rënë komunizmi. Dhe unë kam qenë njëri nga ju që po xhironi këtu. Kam qenë në kulmin e ëndrave të mia, mas e kam qenë edhe në moshën tuaj, kur mundesh ti tradhoj këto ëndra, ti fusë në sertar dhe të vrapoj për të përditshmen, për mbijetesën. Detet e Mesdheut janë pafund. Dhe ne i shkelim të gjitha ato dete, pra flamuri jonë valvitet në të gjitha ato dete, falë kësaj flote. Kështu që kjo flotë nuk është pasuri e Rozafës, kjo flotë është pasuri e Shqipërisë. Është dignitet për flamurin tonë. Dhe ëndrat, pa ëndra njeriu nuk mund të jetojë. Ato përmbushet ëndra ime, kam frikë se jo. Sepse ne për ditë krijojmë, për ditë vrapojmë, për ditë kemi ëndra të reja, dhe ato ëndra në majnë gjallë. Kështu që unë kam frikë se do t'iki nga kjo jetë i pa plotësuar me ëndrat e mia. Sepse ëndrat e reja, i ëndrat e vjetra e lëmë vëndit në ëndrat e treja. Kështu që shikoni sa më shumë ëndra. Se sa më shumë ëndra të shihni, aq më mirë do t'jeni shpirtërisht, aq më mirë do t'jeni emocionalisht, aq me dëshirë do t'keni për t'jetuar, për të vrapuar, kupton? Dhe pse jo, do t'a them me plot gojë, fati jonë që kemi pas Italinë ka që afër. Ne në ka mësuar alfabetin e punës të biznesit, në ka mësuar alfabetin e estetikës dhe markada europiane në ka hapë durë, ka qenë shumë të shamnirëse me Shqiprinë. Pra ne kjo afërsi me Europën në ka mësuar alfabetin e punës dhe ne i kruurim i Europës për këtë njërësi që ka të reguar me ne. Kështu që rrofë Europa, por dhe ju Shqiprinë do të konsideroni si pjesë të saj. Na takon, na takon historikisht, na takon shpirtërisht, na takon për gjithë punën që ne bëjmë. Shumë mirënjohje për këtë mundësi që i dhatë për të thënë këto fjalë.